이렇게 붙여가지고. Yes. Не штат. Не штат. Не штат. Катер гнёшь. Моди пара. Сага лёд рыгори. Моди гнёшь. Сак? Моди гнёшь. Треби катер. Уби! Бош, бош! Corridas que eu tenho, tu e tem meduga nunca a chovarem. Nunca mora a minha mãe, devia-me por uma bia bucalha assim, por uma máquina de verdão. Vem, o senhor lhe dita até lhe osso, vem. Mensagem para si, isso a ti? 25, më shumë në normave të lejuara, në norma. Po është normave të lejuara ishe? Me shpejtësi të ullët? Po. 30, duke besoj të ishja. Të 30, jo. Se po të kisha që 30, më dalonja direkt. Më shumë në 30. U dëmtua gruaja? Plaka, u vranë që në kra, nuk e di ku ishë vranë në vend tjetër, nuk e zhërë me dorë.